Nesër në krye qytet luhet ndeshja finale voleybollit të femrave Partizani Skënderbeu e vlefshme për Kupën e Shqipërisë. Korçaret pasi kanë fituar Kupën Pavarësia dhe Ligën Gjergj Kastrioti, këtë të shtunë kërkojnë trofeun e tretë sezonal Kupën e Republikës. Në Ligën Gjergj Kastrioti, lojtarët e trajnerit Orlando Koja kanë fituar 2 herë me Partizanin me të njëjtin rezultat 3-0. Nga ana tjetër, voleybollistët e Partizanit kanë mundur Skënderbeun në kampionat duke u ngjitur në krye të renditjes. Të gjitha këto tregojnë se kjo finale do të jetë e rivalizuar në të gjitha setet, ajsa edhe trajneri Orlando Koja e ka të vështirë të thotë se cila prej këtyre dy skuadrave do të jetë fituese kupës. Pas ligës Gjergj Kastrioti, Orlando Koja pranon se skuadra ka një moral më të lartë, por kjo edhe për të nuk jep garanci maksimale për të fituar kupën, pasi Partizani me përforcime në merkaton e dimrit mbetet skuadra e sezonit. Ndeshje e rëndësishme, vim nga një periudhë që jemi në gjendje të mirë, bendoj që do të shpalosim atë performancin të shtunën. Situata janë gjithmonë lëvizje, kështu që neve nuk e nëvlesojmë as 1% Partizanin, shkojmë atje duke ditë që do jetë një ndeshje e fortë. Ato mund të kenë bërë ndryshime taktike ose lëvizje lojtarësh nga pozicionet. Kemi disa mënyra loje dhe edhe finalja e Kosovës tregoi që mund të fitojmë edhe duke mos qenë shumë cilësor në sulm siç ndodhi në Kosovë. Kështu që skuadra po konsolidohet si një grup fitues. Kemi shumë mundësi që ta fitojmë, do bëjmë çështë mundur që ta bëjmë në Korçë. Ndeshja luhet nesër në sallën sportive të Lorave me Dorë në Farg në orën 14.